Hello, hello, friends. Welcome back and happy Sunday. Today it's February 8 and we started another video, another Sunday me Valentine's Day season. Kështu që tek shyrën pa humbur kohë edhe sa kemi. Ue, ue, ja ku jemi këtu dhe ja ku po dojmë me shku sot e Sunday edhe po another video, edhe po dojmë me shku në te liqeni me shetit, pastaj po dojmë me shku tek ma që kjo më duket që shtu keq po ren, që njena apo me kthy për që njena ma bukur. Okej, ma mirë po duket. Nuk po duket njëjtë. Lepri. Që shtët, okej, okay, me shku në liqeni, pastaj do me shku te vetë shërbimet, me marrë diçka, me dekoru diçka për Valentine's Day, dhe kështu që pa humbur kohë, po dalim e të shohim qa kemi dhe si kemi. Po bëhemi gati dhe po dalim. It's coffee time. Juani. Shiko, është koha sot kështu të vranët. Ma, dhe jemi te liqeni. Tash do të tregoj ujin. U nxit atje shumë. Ma. Të shohim. Këndej. Ma, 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 ma. Shiko. Sa bukur! Shiko, shiko, se sa interesant. Shiko sa bukur e ka rregullu për Valentine's Day. Shiko. Shiko. Tani kohë e Valentine's Day edhe gjithçka me pembe edhe me të bërë. Pasi ishim atje, në kafe dhe në te liqeni mora qito dezodorans me shiko me flower kështu dhe tamam për si Valentine's Day mora qirim për Valentine's Day, shiko se sa të mira fantastike këto far me berry, me shumë të bukura me qirin këtu, shiko, ma u qëtu ma të kuqe, da provoj. Tash edhe mora tulip, shiko, 1.49, edhe shiko tulip pembe edhe ka edhe një ngjyrë tjetër si që kjo më mbyllt, edhe ka të verdhë, por tani po du me vendos për Easter, për Spring, me tulipan gjithandej. Kështu që shiko se sa bukur që to i mora sot, Sunday. Okej, shiko new decor të cilën e kom marrën edhe fantastike. Kom marrë ballon, shiko, du me fry me lo në salon, ishte 39 cent, kurse kjo 1 euro e 29 cent, shiko 1 metër me 2 metra të poshtë, kështu, dhe shiko ka zemra këtu të cilët lëshon të poshtë dhe do t'i vendos tani në salon. Kështu që pa humbur kohë, po i vendosim. Shiko, se pas na marrë kështu, kjo koka 2 metra, por pas na harru që kjo që ka shumë ma poshtë dhe ko me pendoj qëtu me vendosën, kështu që shiko, se i kam vendosën qëtu, qështut edhe zemra, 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 e she, si po vendosën njëra pas tjetrës dhe si duket qëtu qështu edhe që në ka diçka me defekt si duket e pas kanë vendosën edhe një që atje nuk e ka edhe një këtu nuk e ka apshe edhe nosh s'ka lidhje. Nuk e di pse i shesin kështut, po s'kem qa i bëjmë. Qështut me zemra, por duhet mi rregullu zemrat dhe mi ndreq. Qështut. Edhe s'po di a me qitë qëtu, a me qitë qëtu. Po e provoj tashti, pastaj po e fry edhe ballonin, po e nxjerr edhe ballonin, të këqyrim se si pja bëjmë. Ue, ja ku është edhe zemra këtu të se ne kemi fry dhe ja ku po duket bukur. Ue, fantastike, shiko se sa bukur, sa mirë dhe unë e vendosa qëtu tek ora dhe qëtu 6 sati kur është, nuk shihet dhe mo, po më duket që po dojnë m'ja shu. Qëto, qështut edhe qështut edhe qështut duhet m'ja bo edhe për mos me lshu edhe shiko sa bukur, fantastike po duket edhe duhet qëto pakës poshtë qëtu mbet për një zemër, por bukur burin, wow, qështut edhe qështut, edhe fantastike, qëtu do zemra, qështut, pse jem bo qështut? Oh, po duhet m'ja bo qështut për me nejt. Fantastike, shkafshe. Janë palu, janë bërë si flutura. Dhe balloni, shiko edhe ballonin e vendosa qëtu, edhe qështut, wow, Valentine's Day, it's Valentine's Day. They do be happy when you know it's Valentine's Day. We love this day. Por, unë e duna qëtu për mi rregullu nëse duhet mi. It's Valentine, it's open all your right. Na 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 di da da in ah na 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 na. It's Valentine's Day. Valentine's Day. Ah, sa bukur më duket. Qëtu pse s'po më duket që kjo? Ah, no, no, krejt mi. Qështu dhe bukur. Okej. Qështu dhe ja ku është. Edhe fotografohemi pastaj. Shumë bukur po duket. Qështu. Edhe një foto qështu, edhe ja ku janë. Shpresoj, shpresoj që nga nxehti. që mos të hapen, për shkak se kjo që po fryn, edhe këto po livrisin. Për atë arsye. Ashe? Okej. Po e rregullojmë. Ka shumë gjëra për të rregulluar këtu. Ok. Mirë është. Ue, ja ku jemi këtu tani, po bëjmë qef edhe e, shiko, e kam vendosën kafeon, e kam vendosën këtë ëmbëlsirën, dhe shiko në pjatën e pembe, e kemi dhezën këtë qirion këtu, dhe ja ku janë kështu fantastike. E kom dhezë dhe llampën, por të këshim me dritë të ndalur. Wow, romantik! Se sa bukur po doket me lule. Ja ku është kjo këtu të cilën po sillen dhe ja kafeu dhe kjo ëmbëlsira. Dhe shiko se sa bukur mu, edhe lulet po rrinë kështu, edhe kështu fantastike. Shumë bukur po duken. Kështu pra, po e shijojmë. Tash është bërë një ambient i mirë përpara i Valentine's Day, kështu që edhe këto lule tani kanë marrën të gjitha kështu, shumë bukur është bërë për 1 euro e 30 cent. Ah, me shiju edhe kafeon edhe ditën e Valentine's, kështu që ja ku është. Dhe shijojmë bukur. Shkon pak ma nalt, ndoshta më bukur, por që kjo është fantastike këtu. Me gjithë këtu zemra edhe këtë zemrën poshtë e cila po e rregullon, po e ndreq, po e pim kafeun edhe po e shijojmë me gjithë këto zemra këtu të cilët i kemi dhe me gjithë këtë ambient këtu të cilën po e shijojmë. Kafeun tim dhe shko edhe kjo po sillet këtu edhe ëmbëlsira ime e cila është me kremoze. Wow, shiko. Me kremin tamam për Valentine's Day. Mm. Shumë e mirë. Shumë e... Kjo e bardha, shumë, shumë e mirë. Kështu që, kështu shijohet Valentine's Day. Shiko, ku i vendosa edhe qitu, tani qitu edhe po vjen fantastike bukur kështu dhe ambient i Valentine's, uuu, po bukur, wow. Taman ambient i Valentine's Day, kështu që edhe qëto, du qështët, vendos që njëna qëtë, edhe shiko. Shumë bukur! Wow! E gjithandej është Valentine's Day! Shiko, i kemi edhe këto këto. Edhe këto. Dhe kështut. Ue! For lunch today, chicken, salata, fantastike. Shiko, kom dhez tani natën këtë dhe iu. Po fluturon kjo tani me zemra kështu dhe është e kuqe. Shumë e kuqe jo, po ma e mbyllun dhe po fluturon këtu. Dhe shiko se sa bukur i kam vendos tulipanët këtu të cilët i morëm today, i vendosa kështu së bashku me këto dhe shiko se sa bukur tani po duken. A me ndez, ndoshta edhe dritën. Wow! Shiko se sa bukur! Wow! Edhe me këto kështu të kuqe, këtu. Shiko, është e kuqe kjo këtu, qiriu, dhe wow! Shiko që kështë. Që po bën dritë dhe me lampën është atje po shikoj një film edhe i kam dhez dritat këtu edhe janë këto të gjitha këtu tani duna me ndreq shkak se veç sa kanë shku me flajt edhe ka zemra këtu gjithandej heart edhe kështut dhe Kështu, në këtu që po duken lulet bukur. Po më pëlqejnë. Shumë bukur tulip dhe më pëlqejnë mua. Sa mi marrë edhe ngjyrë ma të mbyllën. Po ti jam i marrë apet të njëjta, ka edhe të verdh. Uuu, sa shumë po. Shiko. Me mbyll edhe qëta krejt. Shiko tani në terr. Wow, me lule këtë. Fantastike! Ja ku jam këtu edhe po rri edhe pakës, po i rregulloj qëto gjona edhe po i shijoj qëto që ka po sillen kështu vr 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 po i shijoj dritat Valentine's Day time Shijoni edhe ju me zemra, me gjithçka që i përket dashurisë, kështu që sa ma shumë të shijoni, aq ma mirë. Kam vendosur edhe një video, është i gjashti dhe më duket që muzikat po bëjnë problem diçka, edhe pse është e lejume, por përsëri po ma qet aty që është dhe nuk po du me ma qit, kështu që pa muzikë. Të shohim se si është bërë pa muzikë dhe apo bën ndonjë gjë tjetër. Nëse nuk e qet atëherë duna me gjetë ndoshta një muzikë tjetër ta provoj një herë tjetër me muzikë. Të shohim, s'po dija me qit pembe, po janë të gjata shumë edhe vijnë deri në tokë edhe deri atje. Kështu që të shohim, vetëm po e përfundoj edhe videon edhe po flajmë. Kjo pra është edhe tëra, sa i përket edhe kësaj video që kemi pregatitur për sot. Gjithë ju që pëlqen video mia bëni like, bëni subscribe për pa të gjitha video mia në kanalin tim në Lifestyle Channel. Bye bye and see you next video.